Nga mbrëm e deri më 25 gosht, qyteti Prizrenit në Kosovën perëndimore synon të jetë kryeqendra kulturore e Kosovës. Qindra filmbërës nga vendet të ndryshme të botës do të jenë pjesë e festivalit të filmit dokumentar që tashmë është bërë i njohur si DokuFest. Këtë vit festivali me motën Thyj Kufit u hap me dokumentarin Tregimet që i rrëfemi autorës Sara Polli. Veton Nur Kollari, drejtor artistik i festivalit, pret që festivali të jetë shumë i vizituar. DokuFestin e si vjen do të karakterizoj ajo që ka karakterizuar edhe viteve tjera, një atmosferë e mirë, një masovitet, një numër i madh i filmave të mirë, mjaft misafir, ndoshta këtë vit do të karakterizoj numri edhe më i madh i misafirëve, do të kemi spaku një 200 misafir që vinë enkas për festival, që vinë filmbërës, producent, njerëz filmit. Ne mendoj që prap do të karakterizoj një atmosferë e veçantë që mbretëron në Prizren gjatë festivalit. Qindra filmbërës do të shfaqin qindra filma gjatë këtij festivali, i cili është shëndruar në një nga ngjarjet më me pesh të viteve të fundit. Në përgjithësi do të kemi rreth 250 filma, shpërndam në 20 kategori. 106 për tyne janë filma që janë në konkurencë për njërën për non çmimeve. Shumica të ne janë dokumentar, nuk e di unë numërin e sakt, po e di që në garën ndërkombëtare për filmat shkurt që nuk janë dokumentar, janë 33 filma, dhe po ashtu një numër i konsiderueshëm i filmave në garën kombëtare dhe në garën për të ri, janë prap filma fikcion, tjertë janë dokumentar, ndoshta në temë rreth 140 ose 150 filma nga i gjithë programi janë filma dokumentar. Përveç filmit dokumentar, festivali do të përshkohet edhe nga debate mbi tema të ndryshme, siç është edhe përballja me të kaluarën apo kundërthënjet e pavarësisë kombëtare në art dhe politik. Pak pas përfundimit të luftës në Kosovë, festivali kishte filluar si një përpjekje për të funksionalizuar një kinema në qytetin e Prizrenit. Atë botë organizatore thonë se mezi kishin mbledhur 20 filma të shkurtur dokumentar. Ndërsa përgjatë viteve, festivali përveç shtimit të pjesëmarrjes, sipas organizatorëve po luan një rol të rëndësishëm jo vetëm në ringjalljen e jetës kulturore në Kosovë, por edhe në shkëmbimin kulturor mes vendeve të botës. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prizren.